Emrat më të spikatur përgjatë këtyre ditëve do i kuptojmë së bashku në tema javës. Çdo javë, çdo të premte nga një temë ndryshe nga tjetra. I patëm dhuratat e shtrenjta të vajzave të ekranit që i marrin nga partnerët. E patëm ekskluzivitetin se çka fshihet prapa video incizimit të Florit dhe Elvanës. E tani është koha me i diskutu çiftet që janë partner në jetë edhe në biznes. Po ju qesim direkt në temë, e jemi fjalën për këngëtaret që burrin e kanë edhe menaxher. E nisi me dyshen e suksesshme Aida Doçi dhe Naser Çeli. Ky i fundit ka qenë pjesë e sukseseve të këngëtares qysh nga fillimi, e jo vetëm për të, po edhe për motrat e talentuara të Aidës. Ata kanë bashkëpunuar qysh moti, duke qenë prezent në një treg aspak të lehtë muzikor, por duket se dashuria ka triumfuar. Ani pse mediat kanë aluduar për një lidhje të mundshme mes tyre, por asnjëri dhe as tjetri nuk kanë dalë ashiqare, deri në tetor të vitit 2020 kur edhe janë fejuar. Nuk vonoi shumë erdhi edhe martesa duke publikuar këto fotografi. Çifti janë të lumtur në jetën bashkëshortore e kanë dy vajza, Aina dhe Mjalta. Një dyshe që duken tejet pozitiv vetëm nga fotografitë e lëre më në realitet janë padyshim Alberti dhe Shkurtja. Kjo e fundit ia ka lënë në dorë menaxhimin Limanit, edhe ky çift ka qenë i pandemisë. Në vitin 2021, këngëtarja e njohur e bëri publike shtatzaninë, e tash e 4 vite më vonë, ata janë prindër të dy djemve, Kronit dhe Malit. Kur përmendet e tanishmja Dafinës, direkt na bie në mend edhe Kreshniku. Zeqiri Gjergjaj tashmë e ka burrin menaxher me të cilin e ka një djalë që e quajtën Daskan. Pas disa mosmarrëveshjeve me bashkëpunëtorët e dikurshëm, Zeqiri ka vendosur që këtë rol kaq të madh të ia japë partnerit, që e përkrahi prej kohës kur nisën lidhjen romantike, duke qenë një mbështetje e jashtëzakonshme për Dafin. Ajo edhe gjatë shtatzanisë nuk i ka ndalë performancat deri dy javë para lindjes. E gjatë kësaj jave, fansat e Melindës janë gëzuar me të drejtë. Ajo dhe Graniti i kanë dhënë fund beqarisë duke u kurorëzuar në një prej plazheve më të njohura në Shqipëri. Këtë e ka bërë të ditur vetë rep-artistja përmes postimeve në Instastory, duke treguar edhe momentet e ëmbla të propozimit. Përndryshe në Zoom pati raportuar për këtë lidhje qysh në 2020. E po dhe një dëshmi që kur bashkohen personalja dhe profesionalja, suksesi mundet me arrit deri në perfeksion. Të kalojmë tani tek emra tjerë të skenës muzikore që bashkëshorti i tyre luan rolin e menaxherit. E nisi me Shkurte Fejza, Shyrete Behluli, Lendita Silimi, Mihrije Braha, Remzie Osmani e disa të tjerë, që pjesën e booking ua kanë besuar burrave, e sigurisht ata dinë ta bëjnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Dy në një, dashuria dhe menaxhimi artistik, apo më shkurt e shqip, partner në martesë, partner në muzikë. Lum kush e ka fatin e tillë.